Përshëndetje dhe mirë se përtakohemi miqtë të dashur. Ky është ndrimi I natës sezoni 4 I cili sa po fillon në fakt dhe po nisim një epokë të re të ndrimit të natës. Në fakt këtë emision po e nisim me një të ftuar, një mike të ndrimit të natës dhe mike imja e cila do ta bëj hapjen e këtij sezoni. Por para se të flasim për të ftuarën tonë, dua të falenderoj sponsorët tonë të cilët janë Red Rain Energy Drink që është edhe këtë sezon me neve dhe natyrisht edhe Grand Decor e cila ka bërë një ndryshim të vogël në skenografinë tonë, që gjendet të nalt, pra abazhuri jonë, por ndryshimi tjetër është që përshini është rikëtyr tavolina e vjetër, në cilën kanë insistuar shumë edhe dy kolegët të mija, Donika Lamagjema dhe Donika Gashi, sepse kanë qenë jo rahat në atë koltukun e vjetër. Si do qoftë është në tavolinën në re, po besoj që temat do t'jenë po aqë interesante dhe ato dyja do të jenë po aq të mira edhe në këtë sezon, të cilat I bashkohen dhe vazhdojnë me familjen tonë. Falenderojmë edhe Sadin edhe gjithë të tjerët, të cilët kanë bërë të mundur që ky sezon I katërt I ndrimit të natës të nisë në mënyrën se si ne kemi paramenduar. Me ndryshime të vogla. Kur po e përmendim fjalën ndryshim, ne po nisim pikërisht me një këngëtar e cila ka ardhur ndryshe me një video projekt të ri që është sapo lansuar. Bëhet fjalë për Flaka Krelanin, me cilën do të flasim rreth verës rreth jetës së saj, por natyrisht edhe rreth projektit të fundit ndryshë që titullohet, të cilin do ta shohim vetëm pas pak pasi ta kemi Flaka Krelanin këtu në studio të cilin e ftojmë tani. Përshëndetje Flaka, mirë se erdhe për sezonin e ri. Me kom të hajrit, a? A je majtake, apo? Djathake. Ne, se unë jo majtake, su që pa tjetër dikat hajrit kena me njësë. Su që urime dhe mirë se erdhe në hapjen e këti sezonit të katërt. Në fakt, kemi diskutuar gjatë gjithë verës se kur po startojmë sezonin për të pasur, për të njësur pikrisht me ty dhe me këngën ndryshëm, edhe këto ndryshime të voglat e cilat Pra, I përjetuam në këta, se herën e kalu me ke qenë në koltuk. A ka qenë e rachëm për ty ajo? Definitivisht. Tu vajza të ishin jo, Donikat katëror të ishin do të me ndru pa tjetër. Si do qoftë, edhe kjo një... Jo, ka qenë shumë okej. Mirë po e dëgjajtë, se cila atmosfirë këtu në klan, në përgjësi, si në koltuk, si në karike, si në këmbë. Ashtë, dhe më thonë, djenë perfekte me qenë në mesin e ju, sepse ju e bëne shkeqësin e emisione. Që kjo na u ka deshtë për me startu emisioni të komplimente, do më thonë pëshkum pak për komplimente, a? Do ka të shojnë videoklipin ndryshë që jepë për herë parë në Klan Kosova, teme, edhe këthejemi së rrështë studio. Thank you.
Një nga zërat më të bukur në skenën shqiptare, Flaka Gjelani, sa po ka lansuar pra videoprojektin ndrysho dhe në fakt me një videoklip i cili ka munguar mund themi edhe skenave të fundit tyre verore, po edhe gjithë industrisë muzikore me një mesazh sepse ka kohë që nuk kemi pa një videoklip të kompletuar. Komplimente për këngën edhe për videoklipin, Flaka. Kënga është titulluar pra ndrysho, çka ka qenë mesazhi prapa pikrisht kësaj fjale dhe kënge? Po, duke qenë se na mungon kohëve të fundit ajo se me thoni jeta reale që po kena dëshirë me e bo mirë, po s'po e bojmë dhe po e shfaqim në mënyra tjera që s'jën reale, nuk po kemi mundësi fort me përmbush vetën me gjonat që neve na takojnë dhe që na bojnë mundi mirë. Mesazhi është dhe më thonë adekuat për me ndryshu sistemin e jetës që jemi të bo kohëve të fundit. Sa shtirë me ndryshu një sistem të jetës të cilën jemi duke e bo kohëve të fundit të pas parasysh, pikrish presionin e rjetëve sociale të cilat, e cili po flitet se kome qenë shkaktari ma i madhi depresionit të këtë rinjët edhe ata të si e të përdoren. Unë e them gjithmonë që gjithë shka ndryshimi fillon duke janis prej vetës, tani mundesh me ndryshu sistemin. Nëse ti nuk ullë dhe full me vetën me thonë që kjo më falë është gabim edhe pse unë duhet me shku që shkuin krejt njerës, që shjetuin krejt njerës, dhe unë nuk i kam do shta mundësit me jetu si krejt njerës. Që që po e shti unë në trend me jetu sistemin që shku unë e jetoj. Do shta kome qenë shumë ma interesant, kome qenë shumë me mesaj ma të fort, se krejt yjet botrore, Bob Marley nuk ka jetu në lëks, për kush është Bob Marley. Bob Marley ka jetu me veprat e veta, e shumë artisti të cilët dijen për prodhimtarinë e tëne, se s'ju ka interesua tëne sistemi, ose klikimi, ose industria, ata e kanë kryu industrinë, da e mi që ata që e kryu më industrinë. A thu që sot Bob Marley kish me qenë, e kish ndryshu për kryshtë, kish me qenë trend sigur Drake, Rihanna, Kim Kardashian me... Absolutisht është jo, se s'kish qenë Bob Marley mandej. Kështu që une dhe vetë ashtë dhe une jam pjese ditëve të sotit, dhe vetë të shumë vetën nga njerë që ndikohëm nga Instagrami, rete sociale, jam femën, gjitha femra që kemi dëshirë, do me thonë me ndryshu ditë pas dite, mirë po, si artiste qajtë nuk kanë diku të unë halo, përshatojmë shumë e lumë tërë, dhe përshatojmë dhe vazhdojmë e buve pra tila, se e shumë vetën e hapin të njerë kanalin edhe shumë që vetë po mungën diqka frutë dhëndëse në këtë investime, ngu diqka të bukër, kështë që nëse e ndryshoj edhe une dhe nëse ndikona une me industrinë atyre nuk po me të kur gjohë, se e di që ka pak kolegë si une që vazhdojnë me vepru në këtë mënyrë. Pikrish ta shka e the, dhe më thonë ti e less man standing në fakte në këtë gjohënër, në këtë industri që po lufton kunder këtyre tendencave momentale, saj për këtë edhe rjetëve sociale, klikimeve edhe trendit të muzikës që është këtë në regullë dhe me luftu edhe për ato. Jo, une kom thonë, absolutisht nuk jem kunder asaj. Po nuk muj mi te i kalu që ato që jem në realitet. Du më thonë nuk muj me mashtru vetën, sepse nuk muj mi po adhe sanet në shifra monetare. Sidomos artin që është shumë indishëm edhe përshë ato nga folë zoti individa caktu për me kryu, për me mbajt një gjatë që nga mbajnë krejt dhe gjallë. Po sa e bën ma sfiduse për të mbjetesën? Shumë sfiduse, është une e shohë shumë sfiduse, po në thëma mirë, disa e bujnë hitin për një vjetë, po disa e ka njëtë emrin e vetë përgjatësisht, përgjatë gjithë jetës. Në këngë, pra fletë edhe për dërshpimin, zhgënjimin nga të tjerët, kusht ka zhgënji? Moj me thonë, ma shonë rukëtime e më si këngëtore. Pse? Jo, shumë. Shumë sene njëtë coj përket të pjesës artistike më kanë bërë pa drejtë, e dini vetë. Edhe nuk mëjmë i te kalu si kur gjohë s'ka ndodhë. Ato mëjmë e thonë që i kom te kalu dhe falë familjes që më kanë aje gjithmonë ofër, që ndirë njërë zakonështë shumë falemin dhe ruse, edhe kolegëve të me shqërisë teme që më kanë dimu me te kalu periudat të ndryshme. Po jënë diqka që mbet një plage dhe nuk e harën, sepse gjona tila ndështa sot kishtë e me qenë një flokë me një verë shumë adolta, ku me ditë ku kishtë qenë flokë. Prapë se prapë, më kanë bo ma të fortë. A kanë bo, pikrish, a kanë diku këto që ti me qenë me e fortë, pavarësirë është me pritu zhvenimin. Këtë
regjin e krejt kësaj që unë e tham sot. Mos kishin qenë ato, kisha qenë dona ndoshta një këngëtare thjesht rëndon, që kish shumë me buvë vetëm videoklipet thjeshta dhe that's it. Që ato më kanë bënë mua me kallëzu historinë time pak a shumë, ndjenjat e mia, çka ndjej, edhe normalisht që më kanë shumë kanë bënë më fort. Tekstin e ka shkruar Qëndrimi. Po, Qëndrimi është Jimmy on the beat, ndryshe vllajit. Vllajit, me cilin shpesh ka bashkëpunën, po thuajse Gjatë gjithë kohës. Bashkëpunëtori jemi ngushtë. Po, sa është i mishruar Qëndrimi pikërisht me këtë mendsin tënde, me këtë dhimbjen, me këtë zhgënzimin, me këtë dëshirën e mbijetesës që ka nxjerrë një tekst tillë? Është kërkesa jote ndaj Qëndrimit apo aty i kartëve dhe ti të e parë rrugtimin tënë edhe ka thonë që flaka kjo po përse është momenti që tash me lansu një kangë tillë? Gjime është krahu imi djathtë, bashkëpunëtori më i ngushtë, një vëlla që definitivisht jemi komplet njësoj. Na dy jemi komplet njësoj. Edhe pse si jeni binjak. Nuk jemi 60 diferencë, mirë po momentin që shëndina nuk ka nevojë mi tregu se e din që shëndina, e din çka se ai më ka rrit mu, bashkë me Qeqen, janë printemi dytë. Edhe e din çfarë personi jam, çfarë karakteri kam, ndoshta nuk i them gjithmonë senet kur duhet edhe qysh duhet, se i mbajnë brenda vetës, edhe t'u i ditë krejt këto, do me thonë, është bazu, është frymzu për me realizu një tekst të tillë, sepse gjithmonë ka qenë ai personi cili më ka shukot rastet të ndryshme, se njerëz jemi qajem, jemi të ndjeshëm, dhe për femnat është pak ma problematike arritja në industrinë e muzikës, sepse përveç kësoj kërkuen gjana tjera, të cilat unë i kom minimizu gjithmonë dhe i kom cilat gjana tjera? Gjana tjera të cilat për me jobë diçka plus, dush me po sukses. Unë absolutisht e urej atë fakt edhe që është së të na shumë gjo aktive dhe më dhimë se në ato femra që e shohin qatë mjetë depërtimi edhe që ndikohen në qato. Asë një femën në botë nuk ka, përdiri sa femna e bjen një njeri në botë, unë e thëmë është zëshka e mundshme. Po. Pa më vazhësisht nëse rukëtimi është shumë i gjatë, duke me pasë vetëm dërem, me full me vetë nësa ma shumë, edhe për me a realizu qëllimin tonë, mësë mi tonë kërkuj falemin dhejre. Edhe kështu që tash të këdhenat, do me thonë duke qenë se gjatë krejt këti rukëtimi tamë si këngëtore, kanë qenë krejt familja jame, do me thonë pjese e festivaleve, më kanë shëqëru, i kanë posë tenet mrena pak ma shumë qysh ndikojnë, edhe normalisht që e din sa e vështirë është edhe të thonë tekst e Gjimi që e ka shkru bazu prej kësaj. Por normalisht edhe prej thash mënyrës që shqetuem na në Kosovë, Shqipëri edhe në krejt botën. Videoklipi e përmenda dhe në fillim përmendimin të është një gjetje edhe një videoklipi cili ka mesaj, një videoklip që ka munguar jashta pamjeve të bukra edhe të luksit. Kush ka qenë mrapa krejtë sa ideje? Atëherë, videoklipi është realizun nga In Films. Regjine ka bu komplet Pëllumbraci edhe me realizim të tëtë Edi Kërlishit. Kur faktikisht që shka njës të është krejtë kjo ftime, sëpësa është pjesë e lezeqme kjo. Këta e ndjem shumë tri, të cilët si krejtë tri të sëtë që kanë shumë ideja, kanë shumë ambicje dhe teknologjia ka arritë qaqë shumë që dëshirat mu u vizualizu të të ne. Edhe të e po që në Instagram faktikisht i kumë po edhe plumbin duke qenë se kemi të familjes, e kemi po që do më thonë postimet e të ne kanë qenë shumë interesant, disa video të shkurta me një film që i kanë bo. Më kanë pëlqy edhe bisedu me Gjimi pse mos me i posë, pse mos me realizu njënën prej kongëve me këta. Edhe kërë ju kemi dërgu, faktikisht ju kemi dërgu dy kongë, po ndryshojë. Cilën kongë dytën? Ashtë ajo kongë e dashuris që ke paralajmru? Jo, ka qenë komplet një tjetër, është pak ma e thjesht, ju diçka me mesaj ka është fort, se ajo është vetëm gati për ndryshaj videoklipi që kome dojnë të torë. Edhe, kure kanë dëgju kongë ndrysha, janë frëmzu në moment dhe, do me thonë, është inspiru për me e bu regjine komplet kongës. Qa i vetë e knaqën me krejtë kështë? Shumë.
Shumë, vërtet një videoklip shumë i mirë. Konga tjetër të thaë që në tetor është, edhe videoklipi është gjiru. Është gjiru me të njëjtin staf, me të njëjtin ekip? Jo, faktikisht është realizu nga Alezi Gjeli, është i Ulqinit, do të thotë një regjisore dhe filmmaker prej Ulqinit. Alen është e kam shok për vite e të tëra, mirë po kemi pas dëshirë vetëm një kështu shooting për fotografi me bu faktikisht, po ku shkova në pushime në Ulqinë, e u takova me to edhe i thash kur po e bujmë shooting, ndërka që kënë kisha gati, po s'ma mërë të menja njëherë për realizim të videoklipin, edhe tha ju s'po e bujmë foto shooting, po e bujmë videoklipin. A kiti që ka gati, thash gati kom 50, kështu që ta, është e vërtet që i ki? Shumë kom demo. Do më dhe me Gjimin gjatë gjithë kohës e kemi edhe studio në shpe. Gjatë gjithë kohës jemi në krim të kongve, tekste, audio, vetëm vijat melodike që në vinë mu në moment edhe në krejt janë kong me numër edhe e lutëm Zotit që kanë më realizu sa ma shpejt, se kam të vërtet projekte shumë interesante. A temë në ndonjë album prapi teje? Sepse pak e ma pak albume po realizohen prej këngëtarëve. Po. Knaqësia jeme maksimale është me bo vetëm albume dhe koncerte live. Po koncerte live i bën me ndaja të cilat realizohen? Kripon, kemi koncerte live. Bile ka qenë jashtë mose edhe vetëmi konga audio që ka dojnë. Dhe pse audio ka pos, do më thonë, kërkesa për njerëz dhe me këndu, me qenë pjese koncerteve të ndryshme. Kështu që Garden, dhe dalë të torë, është A Garden thirët, a? Po, Garden. Është gjuhë në Shqipe? Shqip. është realizu në Ulqen, në një nga plajat më të bukra në Ulqen, për detaje, via petë këtu. Vjen prapë. Mire, përmende vetëmi. Vetëmi. Dhe më thonë, vetëmi, dy gjuhë anglisht edhe Shqip. Po, që ka dalë vetëm si audio, pas taj Death Star, ka qenë me erët Fire dhe Rebellion, këtë jemi pëthu se gati deri në fund të vitit të kalum. Në fakt, gjitha këto kong, gjitha këto realizime, përmenë që është kogja sfid për me i bo, sa të kanë shpagu? Unë e përsho dashnin e publiko që ma e gjithë dit komente, video që më dërgojnë, kërkesat të tyre për me qenë vendet të ndryshme të Kosovës dhe të Shqipërisë, që a gjithë kosë më thujem kur kime qenë Prizrenë, kur kime qenë Pej, kur kime qenë Tetov, kur kime arë Tiranë, kur do në avirë Tiranë. Po mirë, në Tiranë një gogja aktive, a? Shumë. Do me thonë është shpia jam e dytë dhe i dua ta njerë, sepse janë njerë që nuk e kursejnë dashnin. Na e mitë njëtë, do me thonë, na e mitë njëtë, po ma e avancuna është Tirana. Vje keq me thonë, po... Do këtë ke thonë edhe hene kalume kur kemi pas të emision që në Kosova e ka talentin të Tirana e ka skenën. Po, e kom thonë edhe i qëndroj shumë besnike kësaj që e kom thonë. Se po shqitë në krejtë botën, kush po dominan, nuk po e them ato si tendencë, na e mi matë mirë, absolutisht që jo. Sepse duke qenë se skena dhe talenti e jopin artin, nuk ka të keqe pëse skena pëse talenti, nuk ka ndasi. Po vetëm që, du më thonë, e them pëse jemi të bashkume dhe kemi ditë shumë mirë me jopë diqka botës në këtë rast. Pëse kemi talenta na ma shumë, po them që e kemi dëshmun krejtë botën. Rita, Dua, Era, gjithë qka. Ka qenë, du me thonë, si do më si vjetë, ka qenë Kosova on top. Gashi. Gashi, Action Bronson. Action Bronson, du me thonë, ka qenë diqka për neve absolutisht big deal, edhe du të me qenë shumë klumëtur për këtë fakt. Tu pas parës jush talentin që ke zonin fantastik, si këtë të kësha pas une një kapërcim në anën tjetër, ju të Ilberit, po të kufive. Kufive. Po, ajo bëhet me një menagjim shumë të fort, edhe me fatë. Po, pëse nuk je në pjesë ndo një labeli? Po, pëse ndryshës kishtë e mujtë me egzistu që atyre. Konga ndryshës kishtë e egzistu atyre, nëse kësha qenë pjesë e labelit. Më ndonë që je ma cenzurume, a ke pas ftesa për me qenë pjesë? Shumë ftesa, minimum i 5 ftesa prej record labels që më kanë fëtu me qenë pjesë. Po kër e kom po kontratën, ka qenë për shambull një kontrat që dush me ju nështru shumë kërkesave të menagjimit atyne. Shfar kërkesa janë? Për shambull, 60 kontrat, e cila
nuk më duket që është okay, se duke qenë se jam edhe vetë zyrtare për marketing, profesioni tjetër, e di si shkon puna e marketingut, edhe e di që shkon, që funksionon një kontratë për një artist, për një kompani e tjere tjere. Nuk mundesh me lidh kontratë me një artist ma shumë se 3 muaj si start. Sepse të dy duhemi po beneficione, ti si kompani edhe prej artistit. Ana si e thas çfarë beneficione ki, edhe a ja vlen me bashkëpunu me atë artist, a jo. Po, ekziston ai nini, ajo fluska e vogël, ku për shembull që me marrveshje një muaj më herët mundet më u prish ose më u paralajmëru prishja e kontratës se me 30 ditë në avans. Po, ju nuk ta japim për shembull se si mundësi, nëse nënshkru një kontratë, atyre ti dush me nënshkru kontratës. Me i botekset ata, me tregu ata, ndoshta nga njëherë, që ka me përmend në për intervista, me drejtu në qëfar koncerte, me drejtu në karakterin të në duke tjere tjere, me drejtu kongën me tabu, në momentin që më drejtojnë dikush që ka me knune, nuk jam flaka. Do me thonë, unë e ka me pas shumë beneficione tjera, me pas koncerte ma shumë, pare ma shumë në accounts, po nuk ka me ku në flaka. A ke pas? Do shta të ardhmen, do shta mundet me egzistu një label që mundet me qenë për shambu 50-50, mirë po të shojmë, nuk e di, nuk me thonë kur jo, sepse kur nuk i dihet, ndështë ka me qenë pjesën a i labeli, për nëse, me të vërtit, ka me pas një marveshe që edhe une ka me pas ndikim në projektet e mija. Me qenë se i përmende labelat, kush është në një këngëtari të i preferuar që ta që bëndën, me në që bëndë muzikë mirë dhe me cilin këshë mujtë dhe në bashkëpunu? Jericho Grupe, Troja, Shpadeda. Për e këty një ma komersal? Kresha, Unikatili. Okej. Goshin e kena pak largë. Po, po. Dua, Ira, krejt, në shumë i vindo. E përmende Kongen Garden, që kom e u lansu në të torë, a është bazua në personalin? Garden, du të me vetë edhe pak gjimin. Jo, po bëhe gara. Po, ka personale atë. Ka personale, pa dashni s'ka jetë. Unë e thëmë është motivi kryesori gjithë njerët. Edhe shgënime që na vinë e njetën të mirë së ardhërën, asë për mu nuk ka pishmanë vetëm se. Kështu që, kur të dhime full për Garden, ka me të shpallos shumë a shumë. Mirë, pra pytje për t'i bëjë në fakt të e përmendë që pa dashni nuk ka jetë edhe në fakt këtë i ke qenë shumë hermetikisht e mbyllur, se shumë e ke mbajtë private jetën të ndë personale. A është dashurua flaka? Po në muzikë, më shumë thuj do. Unë e po të mu plak, të bëhe i gore. Ka pas momentet tjetës teme të cilat kanë qenë shumë qimë të na, mirë po edhe shgënjyse. Nuk e di ko problemi këtë të ona, anashtë apëse shumë i fokusona punës edhe kur vjen puna me qenë me dikën nuk kem 100% qatër. Këto e kritikoj vetën, e kom përshkesh për karakterit apëve prej vetës që nuk është gjojë mirë. Sepse njerë e kur dënë me vërtet gjenë ko. Po, besoj që të njerës të duon, të personi i duon. Qa të datë në tosë, pas ke qëllu ndërsta në personi i duon për mi ju përkushtu ndërsta ose me gjithë kohën e... Po, pikër se njëri e shë qëllimin, arsyen, tendencen, edhe kër e shë ftofesh edhe nuk je personi që e jetë maksimalen për dikon që e dojnë. Se për të kishtë qenë, në kësha qenë normalisht sot vete dyta ose vete trejta. Dëmë thonë single je. Fatkecësht. Po thëmë, jo, nuk e ti ndështë adhe vetë faktim që e shumë okej duke qenë single, nështë adhe halon nuk e më gati për me qenë ashtu online. Sa ko me qenë pikrish, sa është fështirë? Se që shumë e fështirë. Për një artiste, këntare, cila është fokusu me 100% në muzikë, me nda kohën pikrish edhe me një person dytë. Nuk është fështirë dine, përderi sa na, në një karierë. Të rritë, a nuk bojmë edhe ma shumë egoista dhe ma shumë nështa dim se qka duham, se qka nuk duham edhe detajet ma ndej shumë ma shumë vinë në pa. Se sa kur je në fillim në 20 ose 18 vjetë, kur dashurosh edhe...
asgjë nuk ka rëndësi më shumë se sa dashnia. Definitivisht është ashtu, po në anën tjetër them që na përderisa jemi kemi mundësi edhe jemi në gjendje me majtë një karrierë që nuk është hiç absolutisht e lehtë, normalisht që ta krijojmë edhe një familje, sepse përderisa unë personalisht i kam 15 vjet në këtë industri. Do të thonë kam filluar qysh moshën 14 vjeçore. Edhe tash jam shumë e përgatitur se e di çka kërkohet, e di çka du prej vetes dhe çka du me dhon prej vetes, edhe jam shumë e përgatitur për me kon një lidhje ose do të thonë me kurorzuar me martesë etj. Po që është problem aspekti tjetër se gjykojnë, paragjykojnë edhe gjithmonë nisën me ato hatë si kjo këngëtore, si kësaj nuk i dihet. Për me dosht me dita i dita si dihet, dush mull, me këqyra i dita si dihet. Këngëtëzëm i mungon shumë personave këtë të nga. Pikë shtatë, e dhëmë të doshta me dalë. Duke qenë se edhe i artiste, edhe femër e sukseshme, po edhe femër e cila e thot mendimin e saj haptazi, sa i frikson kjo meshkujt të cilët, po varsirë se, po unë po besoj, dhe shta në rrethin që jeti, në rrethin që edhe audiencët që i ki edhe meshkujt të cilët janë më shumë mas muzikës, rock, që janë pak e kanë një target, nuk janë edhe shumë nga kjo ana të themi komerciale. Sa e në ta të hapur ndaj femërave të fuqesh edhe cilat kanë mendim. Edhe së janë të gudzim shumë me bo hapin e parë. Se nështë ati mund është me vrejt që dikush e ka gjatë gjithë kohët, po. Unë e kam edhe një femë në sukses shme në shpe, që është qeqa. Edhe duke qenë se ajo gjatë zite ma më dhe se une, gjithmonë e kom po, po se kom kuptu pëse është probleme. Po duke qenë se jom rritë me një femën t'ilin shpe, jom binë që që është të kuka që meshkët frikësohen prej femënave të fëqishme. Prej femënave që e tregojnë pa hezitim ato qka është. Edhe femënave karieriste. Edhe mu më vjen keqë për këtë fakt, sepse unë e thëmë, o njerë, da disa so ma letë e keni. Disa ma letë, da me bërë që i vëmë, të bëmë familje. Disa që tojë, mere grunë e Gjakovës e da bënë shpinë. Apo, a plus e edhe, femë zërë, plus e Gjakovës. Amenu. Êshtë, du me thënë, nuk e di pse, po unë e këmë po, jashtë, kretë kanë, këtë luftojnë për me bërë një femë në sukses shme. Apo kuptajnë, po unë jam shumë mirë, unë jam shumë okej, dhe dhe qaj që është i gundzim shumë. Edhe i gatë shumë për me... Po, ma bënë, hajte lej i që komente dhe hetë, se ti e që tu dhe u krya i ma betë. Kërkush e ka në gundzimin me tonë kështu, amë kuptajnë. Nështë ta dikush e ka fillim, po mandi i rrugës në rëshën, a ka ndohë shtu, me ndë një lidhe të ndër këtë rast, që se flasim, kur e përmende për gjenë. Po, ta shka ndohë, se për diri sa... Nuk është pjesë e imja me gjiku se jo kretë me shkojtë edhe jo kretë femëna të tregojnë që ka kanë ndropa. Sepse dikush me ndonë që na kemi kërkesa ti për të mdoja duke u bazu dhe të disa këngëtore që jetojnë luks edhe thujnë une nuk jam kërkushe, une nuk muj me apas ato që ka ajo e dëshiron. Që kjo du me thonë që në dete para gjykime e një femën sukseshme. Për që ato për thëmë nësë dëni me letra hopë, tu shmarë të venit. Pa, me përgjë. Si ka qenë vera me koncerte? Shumë virë. Shumë mirë. A ke bu lek këtë rast? Na edhe vimër e kemi. Na, përmenaj, përgjësi, lojvi e koha, pjesën e verës dhe dimërët. Lek, a kom bu lek, gjemë sojnë kom qatë dy në kamë. Jo, s'ka atë puna me bu shumë lek, po unë jam shumë okej me atë punë. Se duke qenë që funksionoj me 5 antarët bendit, pjesa për më shku dete mbledhja e legve është shumë problematike, po një jam shumë e lumëtun, se edhe njëtën kodhe jam të e bu një pun tjetër e cila po më plëcon, kështë që po plëcon shpirtnesht, po e them, kështë që jam shumë okej me ta. Në fakt, në shohim në rrjetet sociale që ke shumë dashuri për një pin Gega. Gega. Gega është kulmi i lumëturisë, që kur tritet, kur e kuptojnë, kam ja thunë që shumë shpesh, për shambu kërkomune
na imbromje ose ka me dal ose vjen puna me që në studio. Ajo është arsyeja kryesore pse unë pyetem se kam dëshirë vetëm me to me. Mendaj me to. Ai bien kjo që flaka është e gatshme për gegën e vet. Po normal. Po smi me thon kur jo. A? Kur nuk me thon jo. Unë e fëmijët i adhuroj. Apo? Edhe gjithmonë kur më kanë pyet sa fëmijë kemi ki dëshirë mi bëj, kam thonë një skuadër të futbollit mjaftojnë. Si dash pas kam u tutë edhe ma shumë ata që dojnë më afrut e ti. Unë si e vuke gjithmonë, kom qenë shumë apasionohen të mas fëmijëve. I kom doshtë shumë edhe artja gegës njët ka qenë diçka komplet dryshe, një lumturi tepër jashtëzakonshme. S'kam koment. Mirë, atëherë të jemi na për me pritë me për qëllë. Njerë edhe me marrë vesh informacione. A kemi marrë pjesë në për festivale këtë vetë? Jo, për momentin jo. Se din do shtaj, egzistoj na i flash i momentit fundit që kome më dërgu dhe të marja pjesë, po jo, bile, disa mesajëm kanë ardhë për festivalin e fund vitet, po? Që të lute ma do jesh pjesë e festivalit. Nga organizatorët, po më mendoj? Nga organizatorët edhe nga kështu të po mendoj prej Evropës që i majnë webat edhe faqet e Eurovizionit. Po. Edhe normalisht foncat, se fonca më do këtë shumë larmi, më thonë shoqnia, se jemi rritë bashkë. Edhe kanë qenë shumë kërkesa edhe për këngër magjike. Po them që du të me pas një projekt shumë të mirë, gati, që me transmetu të ata një herë, ma ndim do shta më marrë pjesë. Po unë e këmë thonë për një festival që s'du të marrë pjesë një për një herë, kështë që. Po. Kam dëshirë dhe jam fokusu ma shumë të audio këngët edhe videoklipet, që kanë me qenë numër të shumëtë. Në numër të shumëtë? Po. Gjatë gjithë kësaj periude, dhe me thonë, për këtë sezon, tash tre të themis, se ne sezonën televizive kemi 7 orë qërëshorë, gjatë kësaj ko periude kemi dalë me videoklipe? Me videoklipe, po edhe audio. Nuk dhe me thonë që pa tjetër kanë me qenë videoklipe, po edhe audio. Sepse kemi shumë prej tëne edhe normalisht që është mundësia për me realizu... 50 kësha, minimume. Ko shumë, kështu që mundësia për me realizu kredito klipe është njëherë minimale, po disa prej tëne janë në rukëtem. Në regull, shumë mirë. A je gati për rubriken hajo së tuje, Flaka? Tri pyjtje i kom për ty. Qëpse ke metë për aty, atër paske me metë pa ongëreq. Edhe tri pyjtje ti i ke për mu. Këthejmi pas publicitetit me hajo së tuje dhe Flaka Krelanin.